Në emër të flamurit ku që zi janë zhvilluar shumë veteja, është ky simbol ynë kombëtar që sot festojmë ditën e tij. Ne do t'ju servirim në këtë kronik disa flamuj të vjetër. Sigurisht që simboli ngelet gjithmonë i njëjtë, është shqiponja dy krenare zezë mbi fushën e kuqe. Pranmej është një njeri shumë i apasionuar, një koleksionist, studiues, zoti Shpëtim Sala, njëkohësisht edhe president nderi i qendrës së koleksionistëve. Kush është objekti më i vjetër që ju keni në shtëpinë tuaj, në shtëpinë muze? Është një flamur i vitit 1904, është i çeta 1904-1905. Ky është flamur i princ vitit, është në një formë trekëndshme, në qendër të Shqiponjës ndodhet vetë princ viti. Këtu kemi një flamur të kavajës të vitit 1920, këtu është një flamur ose mirë themi një punim me mëndafsh, edhe ka disa punime. Këtu është i familjes Sala, edhe ky ka qenë një flamur që kemi trashëguar, një flamur me raportet 1-40-1, ka vazhdon të jetë edhe flamuri. Është flamur si do më dhe që ka sjellë Spiridon Ilo në Shqipëri, në përmjet Bukureshtit. Është flamuri i shoqërisë Besabes, që kanë prodhuar disa flamuj, por ky është një nga variantet dhe me mallësime të vogël që ka ardhur në Shqipëri. Është një nga variantet që diskutohet, që është ngritur në Vlorë. Nuk kemi siguri për këtë. A keni ju një mesazh për të dhënë për shqiptarët, për ata që luftuan për ngjyrat tona kombëtare? Të bashkëpunojmë me njëri tjetrin për të vendosur me paraafërsisë se cili ka qenë flamuri kjo që u ngrit në Vlorë. Dhe ky është një peng për gjithë ne koleksionistët që merremi edhe me historinë e vendit tonë.